Së saj. Patat edhe ditë lindjen, mos gaboj, në 12 qershor. 10 vjet të Partisë Socialiste janë është i pari rast në historinë e pluralizmit që një forcë politike tek paktën 96, po themi, është e vetme. Pra ka fituar dhe është e vetme. Ne nuk mund të themi se Shqipëria, askush nuk më ta thotë Shqipëria është më keq se 10 vjet përpara, sa s'ka shans të ndodhë. Ka ndodhur ndryshime të mëdha. Normalisht ajo që më çudit mu, nuk do ta bëj gjithërose, do i them edhe ato që mendoj unë se janë në rregull. Unë mendoj që ata që mendojnë se këtu jetojmë në shtetin e mrekullive dhe gjithçka që ndodh këtu do të ndodhe në profilin më të lartë mundshëm. Po. Pra ngjoj ça çuditëra këtu që kërkojnë tani perfeksion, nuk ka perfeksion. Shqipëria nuk mund të ketë perfeksion dhe Shqipëria nuk mund të jetë një vend ku nuk ndodhin fenomene si ku ndodhin në Itali, si ku ndodhin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si ku ndodhin edhe në Gjermani. Po. Edhe fenomene korruptive, edhe fenomene problematike, kriminaliteti, gjëra. Gjërat maten, a është niveli jetesës më i mirë? Është. A mund të ishte më i mirë? A janë rrogat më të larta? A është siguria më e mirë? Unë mendoj se po. A mund të ishte dhe më mirë? Prapë mendoj se po. Mund të ishte më mirë. Disa gjëra mund të ishin bërë më mirë. Do të ishin bërë më mirë. Personalisht, le të them atë që di me thonë më mirë. Personalisht, do kisha pretenduar që absolutisht që Merendi do të ishte punu më me kujdes, më me vizion. Po, se çfarë çalon? Unë mendoj se politika du të kuptojë se tensioni mes nivelit politik dhe teknik në policinë e shtetit ka ekzistuar historikisht. Dhe që të gjesh formulën të dalësh nga ky batak, po, duhet që politika të përgjigjet për investimet në polici, për krijimin e kushteve logjistike, të mjeteve speciale, zbuluese, e të rekrutimeve e tjera që policia të ketë karburantin e duhur në kuptimin e gjithë këtyreve që të veprojë, të japë objektivat dhe ta lejtë punojë. Po. Ndërkohë çfarë ka ndodhur? Ta lejtë punojë. Historikisht nuk është se ka ndodhur në hata e madhe, por ka ndodhur ajo që niveli teknik ka qenë gjithmonë poshtë nivelit politik. Janë bërë përpjekje shumë, nuk është se janë bërë përpjekje në investime në polici, nuk është pra policia jo, gjithsesi ajo që ka qenë pra dhe djeshtë. Po? Së bëhat fjallë, janë bërë në sistem këse, por duhet të rrueshin disa parametra të reformave, nuk duhet të bëhesh reforma me emra, por reforma duhet të bësh me strukturë, me përshtatjen e strukturës, jo me emra, nuk bëhet me emra. Dhe duhet që policia e shtetit të ketë policët e karrierës në okay. Krye. Dhe duhet që të gjohet më shumë. Niveli teknik, elita e policisë duhet të gjohet më shumë. Duhet të jetë ajo që, vepran se di që ndodhë, ka një gjo, në 99.99% të operacionet polici shtetit, me partnerët në kërëmtarë, kur kanë dalë me ura arresti nga jashtë, janë sukseshme 100%. Si shpikohet kjo, ose 99.99%? Se nuk ndodhë në brënda vëndit. Si ndodhë kjo? Atëherë ne pas kemi super polici, pas kemi kapacitet e policie, më thënë ne pas kemi, që kur na duhet, vepro ka precizë. Se nuk vepron gjithmonë, lerni policin e shtetit të bëje atë që e di dhe dita bëje shumë mirë. Në fakt është një nga politikanët e veçantë, zotë Ndreu, që i thot gjëra, dhe se pak njerëz janë tek e majta që thonë në i farë mënyre ato fenomene. I vuri gishtin në plag që mund të shkojnë në të dy ministrit që kanë një ngjashmëri, qoftë ke ministri e mbrojtjes, qoftë ke ministri e brendshme. Tensioni mes drejtimit politik dhe teknik, atë mes shërbimit civil edhe ati ushtarak, në të dy raste. Po.
nëse se cili... Ministri, mërëshem kushdo që ofë në gjithë dojë konteksti, këtu ka ndohë pastrem mujsh, nuk ja ka mush me në vesë, është polici mëj mirë në botë. Ministri, mërëshem s'ka lidi fare me polici liqët... Po ju citoj e të ere, po ju citoj e të ere, besoj... Bile e komplementoj ministrin aktual, se më thonë dhejtën... Që nuk ndërvesh, që nuk ndërvesh. Ashtë i vetëmi që nuk e... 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 Nuk e...